Të nderuar televizikues, mirëdita dhe mirë se vini në këtë edicion lajmesh në Radio Televizionin Adrianet. Tregu industrial i Durrësit ka bojkotuar punën sot, duke organizuar një tubim në shenjë proteste kundër taksave të larta. Dy ditë më parë, Këshilli Bashkiak miratoi paketën fiskale dhe buxhetin e këtij viti, ku tregu industrial konsiderohet si biznes i vogël, duke u bërë objekt i taksave të larta. Ky realitet ka sjellë vështirësi të mëdha për mbijetesën e tregtarëve. Një pjesë e mire të cilëve kanë ulur qepenat dhe janë drejt falimentimit. Tregtarët e dy tregjeve industriale të Durrësit kanë lënë sot punën duke protestuar për taksat e larta sipas tyre që u ka ngarkuar shteti, duke i trajtuar ata si biznes i vogël me tarifën fikse vjetore prej 25.000 lekësh të reja, pa llogaritur këtu detyrimet e tjera të sigurimeve shoqërore dhe qeras së vendit të punës, ndryshe nga sa u ishte premtuar disa muaj më parë. Sot kanë shpallur do të ngrevën dhe kemi mbyllë gjithë dyqanet për arsye të taksave që na janë vendosur për vitin 2014. Ne në fillim të vitit u bë protesta e kaluar dhe ram dakord që ne nuk do të trajtojmë më si biznes i vogël, por do të trajtojmë si ambulant. Me këtë taksa që kemi për këtë vit, jemi ngarkuar gati dy fish nga vitet e tjera. Ne jemi drejtuar në Ministrit të Financave, Kryeministrit Bashkisë me një kërkesë para 6 muaj dhe nga Ministria e Financave na u tha që me rregullimin ligjor të ri që do bëhet për problemin e taksave do të rregullohet edhe problemi juaj. Jemi i vetmi vend, do të thënë nga rrethet që po paguajmë dhe na kërkohet kjo taksë. Kjo taksë është e papërballueshme. Ne kemi bërë të njohur dhe përpara media, është e përballueshme sepse tregu nga 780 veta, do duke përfshirë dhe gabin nga 1000 ca veta që janë 1200 veta që janë 2-3, gati 70% 30% e kësaj shume e këtij njerëzve lëvizin gati muaj për muaj dhe një herë dy muaj sepse ikin në tregun. Ne e kërkojmë dhe kërkojmë me forca, ne i drejtojmë bashkisë, prefekturës, kryeministrit të mbaj llafin që na tha këtu në treg para një viti që ju do keni zero taks. Unë jam përfaqësues i tregut për anën time tregtare dhe nuk bëj pjesë as në një nga këto as shoqata as gjë, por unë vetëm diçka shqetësimet e mia si individ, unë jam i detyruar me dispre që neve sot nuk po arrim të përballojmë dot asnjë gjë. Ne vetëm se paguim, unë kam marr lekë nga shtëpia. Kam marr lekë nga shtëpia me paguajt privatin rreth par, për mos me ikë nga tregu sa ku shkoj. Unë jam vetë katër në shtëpi, punoj vetëm me këtë treg. Në qëse më spunoj këtu, do ma lekë borç të haj, jo të paguj, nuk ka mundësi. Shteti, po deshme, me verifiku, të vike puna ime, të shikoj, të vërtetoj, unë ka ma lekë edhe në për një ropë tanë me thënë për të punu dhe nuk punë s'ka. Gjithur me taksat? Taksat janë që neve po, taksat ne nuk e prishim këtë gjë, në thanë që do të ullim, unë nuk arri do të themë se që parti është, për shtetë nuk më interesën fare, unë jam neutral, unë votën do të japë ati që ma një zemra, nuk ma një, jo i djadhë, jo i majja, ne e përkni, unë zdo vëdha, unë du që taksat nuk e përbalojmë do të, është e pa përbalushme është. Taksat e larta dhe rënja ndjeshme e fuqisë blerëse në dy tregjet e qytetit ka sjellë falimentimin e shumë tregtarve, të cilët kanë lënë vendet e punës në treg dhe kanë dalë të papunë, duke varfëruar buxhetet familjare të shumë e shumë familjeve që kishin në këtë treg të vetmin burim jetese. Buxheti i Bashkisë së Durrësit i miratuar dy ditë më parë është bërë sot objekt diskutimi edhe nga Partia Demokratike. Kreu i degës së Partisë Demokratike në Durrës, Osman Stafa, ka deklaruar se buxheti i miratuar nga majoranca nuk i shërben as qytetarëve dhe as biznesit, por vetëm kryebashkiakut Vangjush Dako. Sipas Stafës, hartimi dhe miratimi i buxhetit është kryer në mungesë të plotë të transparencës. Kryetari i degës së Partisë Demokratike në Durrës, Osman Stafa, në një dalje të tij përpara mediave ka denoncuar miratimin e buxhetit të bashkisë për vitin 2015 si një buxhet të miratuar në mungesë të plotë të transparencës dhe cilësuar atë si një buxhet të dobët larg interesave qytetare në shërbim të kryebashkiakut Dako. Partia Demokratike del sot para jush duke denoncuar farsën e menduar dhe të ideuar nga kryetari në ikje, Zoti Dako, përsa i përket
miratimit të projekt buxhetit të vitit 2015. Arsyet e qëndrimit Partisë Demokratike janë sepse këti projekti I mungoj një transparentë plot në lidhje me qytetarët, me mediat, me grupet e interesit. Në mungesë të këtyre konsultimeve, të këtyre kontakteve, të këti debati, unë ju shtoj një pyetje juve të dashur gazetarë. Kujt I shërben ky projekt buxhet? Interesave të kryetarit të bashkisë në Ike, atyre po I them juve, këto janë farsa që si shërben as qytetarit, as biznesit, as qytetit. Denoncoj para jush. Tek zyri I shpenzimeve operative, 56% e shpenzimeve operative të këtij buxheti shkon në shërbim të administratës së Zotit Dako. Ku janë shpenzimet që planifikohen për sa I përket shërbimit ndaj qytetit dhe qytetarëve? Përse nuk është përfshirë pothuajse zero investimet për turizmin, arsimin, kulturën dhe artin? Zëra të cilët trumbetohen thjesht formalisht më të madhe, si suksesat të jashtëzakonshme të bashkisë së Durrësit. Jemi është nga buxhetet më të dobta. I krahasuar me 2012-ën, ju bëjmë dije që është afërsisht mbi 25% më I ulët ky buxhet sesa buxheti I 2012-s. Buxheti I miratuar I Bashkisë së Durrësit për këtë vit ka vlerën e rreth 1 miliard e 730 milion lekëve dhe krahasuar me atë të një viti më parë rezulton se ka ulje në investimet publike dhe rritje në shpenzimet operative dhe administratës. Në kushtet kur kalesat hekurdhore të ligjshme dhe të paligjshme janë lënë pas një mbikëqyrje nga shteti, janë vetë banorët ata që vullnetarisht përpiqen për të minimizuar rrezikun nga aksidentet hekurdhore. Kronika në Vijim na njeh jo vetëm me problematikën që prej vitesh nuk po gjen zgjidhje, por edhe me mënyrën origjinale që vetë komuniteti ka gjetur për të ulur rrezikun e përplasjeve me trenin. Kalesat e paligjshme hekurudhore janë bërë një problem impret social për mijëra banorë të zonës së plazhit në Durrës. Në kushtet kur askush nuk e vë ujin në zjarr për të monitoruar këto kalesa, është vetë komuniteti I zonës ai që bën rolin e mbikëqyrësit, duke u kujdesur që në këto pika të nxehta të mos ndodh asnjë aksident. Ky banor, jo vetëm që I ka mësuar përmendësh të gjitha oraret e trenave, por në ato orare që ai gjykon si më të rrezikshmet për kalimtarët apo drejtuesit të automjeteve, nuk përton të bëj punë vullnetare, duke sinjalizuar për afrimin e trenit. Pasioni dhe vullneti I këtij banori të plazhit të Durrësit është një rast unikal në historinë e Kurullës, jo vetëm shqiptare, por edhe të asaj botërore. Kjo linjë ka pasur tre probleme deri tani. Edhe në të tre rastet kam ndodhur vetë. Për tre arsye, sepse këtu ka qenë mbuluar me plera, me bim të mbjellë me kallama dhe vjen shoferi më që nga lagja jonë nga deti dhe nuk e di në më kujë sefte. Edhe kalon. Nuk kaluar nuk dëgjohet dhe zhurma trenit, buri e po trenit. Jam dashur të dal me 10 herë, vetë personi që kam dyqanin këtu, për të shpëtuar jetë njerëzës, si andej edhe këtej. Pra është komuniteti që po bën roje në këtë kalesë? Është komuniteti vetë ajo dëshira jonë që kemi dalur për të ndihmuar sa do pak ligjin e kalimit të trenit. Ka ndodhur se ka shumë linje kryedhore, ka në orën 7:30, ka në orën 9:40, ka në orën 9:30, ka në orën 3:50, 3:30 deri në 4. I keni mësuar përmend gjithë oraret e trenave. Plus, midis tyre ka edhe linjat e transportit të madhrave. Prandaj keni gjetur momentin më delikat për të dhënë rrugëzidhje kësaj pune. Nuk është vetëm një kalim, janë shumë kalime këtu në mes, po këtu ka më shumë mjetet që kalojtë. Problemi që nuk po gjenë zgjidhje prej vitesh ka shqetësuar këdo, në këtë lagje të mbi populluar të qytetit të Durrësit. Këtu duhet post blokës e zbanje, se këtu është shkak aksidenteve post blokës. Po të jetë post blokë, para në lojë zë gjëve. Me makine që kalojtë, me këmësor, me shdo gjë këtu, është problem. Shkurt mos tem shumë lave, po kjo është skandal fare. Duhet rregullues e zbanje.
Shumë probleme është. Ne shohim këtu se ne këtu kemi dyqane dhe shohim fëmijët që janë gati sa të shtypi treni. Gjithmonë kalojnë makinat nëse, domethënë, nuk ata nuk e dëgjojnë borien e trenit dhe ne kemi parë me sy tan raste që makinat janë përplasur këtu. I kemi parë sa herë. Edhe për fëmijët bëhemi ne dalim vrap që o burra mos ashtu se po vjen treni, lajmërojmë ne fëmijët. Tani kalesat të tilla të jashtëligjshme hekurudhore janë ngritur në shumë zona të plazhit të Durrësit që nga ura e Delanit deri në Golem, e ato vijojnë të përbëjnë rrezik për jetën e njerëzve. Zhvillimi urban i vendit dhe fenomeni i informalitetit janë bërë sot temë diskutimi me studentëve të Universitetit Aleksandër Mojsiu dhe drejtorit të përgjithshëm të Aloisnit Artan Lame. Sipas kreut të Aloisnit, faza më kritike e zhvillimit urban të vendit ka qenë ajo e viteve 90, kur shteti ishte i papërgatitur për të menaxhuar dyndjen e njerëzve nga zonat rurale drejt qendrave të mëdha urbane. Fenomeni shqiptar i informalitetit ishte kjo tema e një leksioni të hapur mbajtur nga Artan Lame, drejtori përgjithshëm i Aloisnit, me student të Universitetit Aleksandër Mojsiu të Durrësit. Në fjalën e tij, Artan Lame në trajtimin që i bëri çështjes së zhvillimit urban të vendit e ndau atë në disa periudha kohore, që nga mesjeta e deri në ditët e sotme, duke cilësuar vitet 30 si vitet e mrekullisë së zhvillimit urban, për të ardhur në atë që ndodhi pas viteve 90 me kaosin urbanistik pas dyndjes masive të njerëzve nga zonat rurale drejt qendrave më të mëdha urbane. E gjithë shoqëria evropiane e sotme rrënjët i kanë në mesje, i kanë antikitet, po të vazhdimësi së saj i kanë në mesjet. Ajo që quhet zakonisht, disa konsiderojnë vitin 800, pra Karlin e Madh, periudhën e Karlit të Madh, disa konsiderojnë vitin 1000, për ta marrë dhe se është vit më i rrumbullakët, pas të cilës përgjithsisht Evropa nuk ka më përmbysje të mëdha. Çdo palë që vjen e shikon jo më thjesht me syrin teknik, se si zgjidhet teknikisht, por e shikon edhe me syrin politik. Si bëjmë më shumë vota në këtë çështje, cila krah më jep më shumë vota, do mbështesë atë, pavarësisht se kush ka më shumë të drejtë sociale apo të drejtë ekonomike mbi gjën, shikohet se kush ka më shumë, kush jep më shumë interes elektoral. Por ama ka një parim shumë të madh. Në momentin që një njeri, dy apo tre, bëjnë një krim apo bëjnë një kundërvajtje, faji është i tyre. Kur e bëjnë të gjithë, faji nuk është më i tyre, është i ligjit. Pra ka ligji një problem që e bën të gjithë. Në momentin që ndërtojnë 5 veta pa leje, faji është i tyre. Në momentin që ndërtojnë 500.000, problemi është ke ligji, nuk është më ke tek njerëzit. Më pas drejtori i Aloisnit Lame ju përgjigj pyetjeve të shumta të studentëve të lidhura me informalitetin dhe zhvillimin urban. Shitja ambulante është të ruar një alternativë për të papunët e shumët që numëron Durrësi. Ky aktivitet i siguron bjetesën një numëri mjaft të madhë personash, të cilët për arsye të shumëta kanë humbur vetin e punës në këtë kohë të vështira. Në këtë kategori futen edhe shumë pensionist të cilët marrë një pension qesharak. Janë të shumë të atashitës ambulant të cilët jetojnë duke u endur në birërën e plajshit të Durrësit në kërkim të klientve. Pavarësisht se tregtia ambulante lulëzon në stinën e verës edhe gjatë periudhës së dimrit, ky lloj aktiviteti nuk njeh të ndalur. Varfëria e të skajshme, humbja e një vendi pune në ndonjë supermarket private apo në shtet, apo edhe pensioni qesharak i pleqërisë, i detyron shumë persona të dalin në të ftohtë apo në të nxehtë në kërkim të pak qindarkave. Tregtia e farave të lulediellit, të cilat mblidhen me kujdes në kaush të vegjël, është një ndër ato aktivitete i cili siguron mbijetesën në kohë të vështira. Edhe për sa kohë të tjera do të vazhdoni të shisni farë lulediellit? Po derisa na lejnë. Po s'na lanë mos, nuk shesim. Sa arrini të fitoni nga ky aktivitet, nga tregtimi i farave? 700, 1000 lek, me dalë këtu më kalu ditë se jemi pa punë. Që të bëllë për këtë së të manë, manë shpikëta, po hecë më kalu të na. Sa orë punoni në një ditë? Po 2-3 orë para dite, 2-3 orë pas dite, pas 6 orë. Kjo. Po në verë, ka më shumë blerë se sa në dimër? Verë duhet këtë ma shumë, po neve zakonisht të shi kemi fëllu, nuk e të dim verën, akoba, sa kemi përvu. Edhe për sa kohë tjerë dhe të vazhdojnë të ushtroni këtë aktivitet? Po ne presim gjejmë punë, punë s'ka,
kjo do vazhdoj. Pas pat punë, do vazhdoj. Këta shica thonë se ky është i vetmi aktivitet, i cili mund të niset nga kushdo pasi mjafton të kesh para sa për të blerë 1 kg lule dielli. Por e vërteta hidhur e kësaj pune të rënd është fakti se mjaft rrall fitimi ditor e kalon shifrën e 100 lekëve të reja. Në xhamin e vogël të Durrësit, e cila njihet edhe xhamia Fati, besimtarë të shumë të fesë islame kanë falur namazin e së premtes. Mjediset e këtij objekti kulti ishin të tej mbushura gjatë mesditës së sotme me besimtarë të gjitha moshave që në këtë ditë kryen lutjen më të rëndësishme të javës. Për besimtarët musliman, e premtja është një ditë sa e dobishme, aq edhe e bekuar një herazi. Me shumë besim tek Zoti dhe me një devotshmëri të rrallë përpara Krijuesit, besimtarët e Islamit janë falur në xhamin Fati të Durrësit për më shumë begati, harmoni, paqe dhe lumturi mes njerëzve. Dita e premte përmendet edhe në Kur'an. Sipas besimit Islam, në ditën e së premtes është një orë dhe kush e kap atë orë duke ju lutur Zotit, ai njeri ka shpëtuar dhe të do arrijë atë që ka kërkuar. Besimtarë të shumë të Islamit kanë falur në xhamin e vogël të Durrësit namazin e së premtes. Ashtu sikurse është bërë traditë prej kohësh, edhe kjo e premte të mbushi me besimtarë të gjitha moshave mjediset e këtij vendi të kultit Islam. Sipas besimit musliman, dita e së premtes ose e thon ndryshe dita e xhumas, cilësohet si dita më e mirë e javës. Madje kjo ditë për besimtarët cilësohet edhe si një fest bajrami për javën. Kjo është dita kur njerëzimit i falen mëkatet dhe besimtarëve për këtë ditë u duhet të veshin edhe rrobat më të mira që ata zotërojnë. Dita e xhumas, ashtu sikurse çdo moment i rëndësishëm i besimeve fetare, i orienton besimtarët drejt solidaritetit njerëzor, paqes dhe harmonisë. E thënë ndryshe, kjo ditë është e dobishme dhe e bekuar një herazi, pasi jep besimtarve emocione të jashtëzakonshme. Një grup nxënësish të shkollës artistike Prang Jakova në Shkodër kanë bojkotuar mësimin për shkak të mungesës së ngrohjes në këtë ditë të ftohta dimri. Në fakt, shkolla është e pajisur me sistem ngrohje me kaldaj, për fondet për karburant janë aq të pakta sa që nuk mjaftojnë për ta mbajtur atë ndezur gjatë gjithë kohës së zhvillimit të mësimit. Një numër nxënësish të shkollës artistike Prang Jakova në Shkodër së bashku me përfaqësuesin e tyre kanë bojkotuar mësimin në shenjë proteste kundër drejtorisë pikërisht në ambientet e këtij institucioni, pasi sipas tyre mungon ngrohja në klasa. Drejtori i shkollës artistike Prang Jakova Anton Kaftalli konfirmon problemin me kaldajat e instaluara, të cilat janë riparuar pas një defekti në sistem, por në bazë të fondeve që disponon dhe naftës që siguron bashkia Shkodër, është e pamundur mbajtja ndezur gjatë gjithë kohës, duke qenë se konsumi i naftës është i lartë. Kaftalli nënvizoi gjithashtu se shkolla për momentin po ngrohet me energji elektrike. Pasuani riparimi kaldajës si kushtoi 50 lekë të reja dhe e nesër një ditë për provë, edhe një gjysë dite, kursim me një 50 ditësh e shpenzuar 50 ditësh karburant. Dhe ty mendoj me që termometri ishte në 1.0, fillojnë temperaturat 1.0. Atëherë, thamë të nalëgjemi një herë dhe studiojmë se dimri, ne jena në fillimet e dimrit, edhe nuk jena në fund sinës, e nështë në kena me pasë dhe ditë matë ftofta. Aktualisht kjo shkollë, cila është vatër e kulturës, duke nxjerr herë pas here talentet e muzikës ndër vite, disponon dy kaldaja të cilat furnizohen me naftë. Siç konfirmon edhe vetë drejtori i këtij institucioni, ndezja është bërë vetëm me njerëz kaldaj, duke qenë se bashkia e Shkodrës i siguron sasi të vogla karburanti, ndryshe nga se ka nevojë ky sistem. Ngrohja e kësaj shkolle aktualisht vijon me mjete që punojnë me energji elektrike. Në qarkun e Lezhës, njësitë e qeverisjes vendore kanë kryer shpalljen e listave paraprake të zgjedhësve për zgjedhjet vendore të 21 qershorit. Listat paraprake të zgjedhësve janë nxjerrë nga regjistri kombëtar i gjendjes civile dhe njerëzit janë ftuar të kontrollojnë saktësinë e gjeneraliteteve të tyre me qëllim që listat të përmirësohen dhe të pastrohen nga gabimet.
Listat paraprake me emrat e votuesve të zgjedhjeve lokale tashmë janë afishuar në qendrat e votimit. Përgjegjësi I sektorit të shërbimit të brendshëm pranë prefekturës ndodh zogu, tregon më tepër rreth këtij procesi dhe ndarjeve që janë bërë. Kanë dalë listat të gjitha edhe janë afishuar në qendrat e votimit për të gjithë votuesit në krejt qarkun. Dje ka përfunduar kjo punë edhe ka qenë afati I funit dje. Shpërndarja dhe afishimi I listave të zgjedhësve. Në bashkinë e Lejsë, ose në krejt periferinë e Lejsë, janë 10 njësi vendore që kanë qenë përpara, tash do të jenë më një njësi, ka gjithsej 80.770 votues. Në 118 qendra votimi. Si vjet, janë bërë 3 ndarje të reja, në Lejsë, do të jetë një qendër votimi më shumë të gurat, një qendër tjetër votimi të kodrë Marlekaj edhe një këtu në lagjet Beslidhja, sepse I kalojnë mbi 1.000 votues për qendër votimi. Një tjetër në qendër, do shtot një tjetër në qendër të Shënkollit, sepse edhe atje ka mbi 1.000 votues. Bashkim nuk ka, me gjithë se të janë listat para prake, këto do të verifikohen gjdo muj, edhe bat kalodimi ose riparimi I listave gjdo muj në bazë dhënave të reja që marrim. A ju shpre se gjdo qytetar du të bëj verifikimin e emrit e ti në këto lista, në mënyrë që të bëhen korrigjimet e nevojshme në rast se dikush konstaton se emri I tij nuk rezulton në listat e zgjedhësve dhe që të drejtohen pranë gjendjeve civile për të bërë korrigjime të duhura. Në qoftë se qytetari nuk e gjen vendin emrin e vet në lista, ai do të drejtohet më njëherë në gjendjen civile. Atje I merr të gjitha të dhënat se ku do ta ketë emrin. Këto listat vijnë nga regjistri kombëtar I gjendjes civile. Atje gjithë shtetasit janë të regjistruar dhe vinë direkt, ato kalojnë në mënyrë automatike nga në moshë për votim, në moshë për votim. Ndryshimet pasirojnë çdo muaj, edhe njerëzit, votuesit duhet drejtojnë të qendrat e votimit, të shohin emrin edhe ta verifikojnë pranë gjendjes civile, bënë çdo gjë. Ka ndonjë rësi? Asgjë treska. Votimit do të bën sipas qendrave të votimit të mëparshme. Me ndarjen e re territoriale në Lezhë do të votohet për vetëm një njësi vendore. Megjithatë, ende nuk ka kandidatura zyrtare për Bashkinë e Lezhës. Në zonën e Karbunarës në Lushnjë, banorët kanë gjetur trupin e pajetë një personi I cili ishte mbytur në rezervuarin e fshatit. Në vendngjarje kanë shkuar efektivat e policisë së shtetit, të cilët nga hetimet e para kanë konkluduar se mbytja ka qenë aksidentale për shkak edhe të ftohtit. Mëngjesin e sotëm në ujmbledhësin e një sere në lagjin e Karbunarës është gjendur një person I mbytur. Kanë qenë vetë pronari I serës I cili mëngjesin e sotëm pasi ka shkuar për të kryer shërbimet e dhura, ka parë personin e mbytur dhe ka njoftuar policinë. Menjëherë në vendngjarje kanë shkuar forcat e policisë dhe autoambulanca. Në ujmbledhësin e serës me gjatësi 25 metër dhe gjërësi 10 metër, kishte të paktën 1 metër ujë dhe me sa duket, viktima pasi ka humbur ekuilibrin, I ka rënë në ujë bicikleta dhe më pas, si pas policis ka hequr këpucët dhe është futur në ujë ku është mbytur. Si pas policis, viktima nuk ishte shenja dhune dhe ka gjetur vdekjen nga të ftohtët, pasi viktima nuk ishte lidhje fare në tokat ku u gjendë. Policia po pyet banorët që kanë tokat në afërsi të vendngjarjes për të hedhur dritë mbi ngjarjen. Kalojmë tani te kronikat e përgatitura nga Telebari, televizioni I rajonit të Puljes në Itali. Dy shtetaset italiane, të cilat për javësh ishin marrë peng nga militantët e Al-Nusras në Siri, janë lënë të lira. Njoftimin për lirimin e tyre e ka dhënë vetë qeveria italiane. Dy italianët në kohën kur u morën peng para disa javësh gjendeshin në rajonet veriore të Sirisë, ku si pjesë një organizate humanitare ofronin ndihmën e tyre për popullatën civile dhe të shpërngulurit nga lufta. Qeveria italiane ka njoftuar se dy vajzat që mbaheshin peng në Siri janë liruar dhe shpejt do të jenë pranë familjeve të tyre. Dy shtetaset italiane mbaheshin peng që për fillimit të dhjetorit nga militantët e grupit Al-Nusra në veri të Sirisë. Pengmarrja tyre u bë publike përmes një videoje të publikuar në YouTube, ku dy italianët bënin të ditur se gjendeshin në duart e militantëve fundamentalist. Dy italianët, Greta Rameli 20 vjeçe dhe Vanessa Marzullo 21 vjeçe, mbaheshin peng nga një degë Al-Qaidas që vepron në Siri. Ato gjendeshin në rajonet veriore të Sirisë për të ndihmuar popullsinë e shpërngulur nga lufta civile.
Pjesa veriore e Sirisë është bërë shpesh shesh betejash të ashpra mes forcave qeveritare të Damaskut, grupeve rebele antiqeveritare dhe militantëve të Al-Nusras dhe të Shtetit Islamik. Kjo ka sjellë shpërnguljen e miliona njerëzve nga shtëpitë e tyre, të cilët gjenden përballë mungesës së strehimit dhe ushqimeve. Mjaft organizata humanitare janë ofruar në ndihmë të njerëzve të shpërngulur, ku pjesë e njerëz prej atyre ishin edhe dy vajzat italiane. Roma gjithnjë ka arritur të lirojë shtetasit e vet që janë marrë peng në zonat të ndryshme luftimi si në Irak, Libije e tjerë. Kjo ka sjellë edhe dyshime pasi publikisht Italia mban qendrimin se nuk negocion me terroristët. Ndërkohë për rastin më të fundit, mediat ndërkombëtare raportojnë se Italia ka paguar deri në 12 milion euro. Papa Francesku, teksa largohej nga Sri Lanka për të vazhduar vizitën e tij në Filipine, ka dhënë një ndër deklaratat e tij më të forta në lidhje me akte terroriste në Francë. Në fakt, deklarata e atit të shenjtë lidhej më shumë me arsyet që mendohet se kanë sjell akte terroriste, duke ju referuar debatit për lirinë e shtypit dhe botimin e karikaturave të profetit Muhammed. Papa Francesku u ka thënë mediave se edhe liria e fjalës ka kufizimet e saj. Juve pa tjetër që do t'ju godasin me grusht, nëse për shembul ofendoni prindrit e dikuit, tha ati shenjt. Papa Francesku i kalon të gjithë me gojë hapur me deklaratat e tij, pasi përfundoi vizitën në Sri Lanka e iu drejtua Filipineve. Zgjedhja e tij për të vizituar Sri Lankën ishte shumë domethënse. Sri Lanka është një vend multietnik dhe multifetar, e që prej vitesh ka vuajtur pasojat e një lufte të egër civile. Pikërisht në Sri Lanka ati i shejt zgjodhi të bëjë thirrje për harmoninë ndëretnike dhe ndërfetare. Por në mënyrë të drejtpërdrejt, Papa Francesku kurrë nuk ishte folur aq hapur, lidhur edhe me periudhën pas akteve terroriste të disa ditëve më parë në Francë. Debati për akte terroriste në Paris është përqendruar kryesisht tek vetë aktet dhe tek fakti se të gjithë i kanë dënuar ato, por shumë pak është folur për arsyet që sollën ato akte, për faktin se revista satirike Charlie Hebdo ka një histori të gjatë publikimesh që konsiderohen fyese për muslimanët. Vite më parë revista botoi një seri karikaturash të profetit Muhammed, ndërkohë që të mërkurën, numri i radhës i revistës pas sulmeve terroriste përsëri kishte një karikaturë të profetit Muhammed. Debati deri tani është përqendruar tek liria e shtypit e tek fakti se ajo është e patjetërsueshme, por deklaratat e Papa Franciskut kanë dalë pak jashtë të zakonshmes. Karakterizuar nga e folura e tij shpeshherë pa dorashka, ati i shenjt teksa ishte duke u ftuar për në Filipine, tha se edhe liria e shtypit ka kufizimet e veta. Ai nuk e përmendi revistën Charlie Hebdo as akte terroriste në Francë, por shtoi se është e kuptueshme që do të presësh edhe ndonjë grusht nëse ti ofendon për shembull prindërit e dikujt tjetër. Edicioni informativ në radiotelevizionin Adrianet përfundon këtu të nderuar teleshikues. Për më tepër, ju mund të drejtoni edhe faqes sonë në internet adrianet.tv ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin tonë të telefonit 052 901224. Të nderuar teleshikues, deri në edicionin e ardhshëm, bashkë mirupafshim.